Good morning, Instagram. Sot po thëm good morning me këtë super pamje. Jemi në Belek, në Ela Excellence Resort, une dhe vogla ime. Oh, tani, jo lodhje, jo ufinate, po i harrojtë të tëra me të mërgullit po shikojnë. Atere, Globus Travel, se Globus Think Travel, kishte shumë të drejtë. Kishte vërtet resorti që ishkon të formatit tim. Në fakt, kur është bërë loja në Big Brother në studio, që ne banorët do bënim si gestar të stafit të Globus Travel dhe do bindnim banorin për ball për resortin, në fakt, Ela Excellence ishte resorti që më ra mua.